Jam këtu për të komunikuar situatën në aeroportin e Rinesit pas ngjarjes së djeshme të bllokimit trafikut për shkak të një greve të paligjshme nga kontrollorët e trafikut ajror. Në këto momente në aeroportin e Rinesit do të nisin fluturimet esenciale. Ato që futen në këtë kategori dhe për gjithë informacionin e të gjithë qytetarëve, këto fluturime përfshin fluturimet humanitare, fluturimet emergjente, ato shëndetësore, fluturimet diplomatike, fluturimet shtetërore dhe ushtarake. Gjithashtu ju njoftoj që kemi arritur që me një përpjekje shumë të madhe gjatë natës së mbrëmshme të ruajmë sasinë e vaksinave të konsiderueshme që duhet të vinte dje në Shqipëri, por që është bllokuar për shkak të kësaj greve të paligjshme dhe do të vi sot rreth orës 3 pasdite ku më pas do të fillojë shpërndarja ashtu siç ishte planifikuar. Dua të informoj të gjithë qytetarët, të cilët na kanë shkruar dhe janë të interesuar apo edhe ata që kanë ardhur sot në aeroport, që do jetë e pamundur në këto momente që të kemi fluturime komerciale, pra fluturimet aviacionit civil, por gjatë ditës është duke u punuar për të arritur në një zgjidhje edhe të këtij problemi shumë të madh, për të thënë të drejtën, që sipas të gjitha planeve tona do të mitigohet në ditën e nesërme, kështu që nesër që nga orët e para të mëngjesit dhe gjatë gjithë ditës do fillojmë të kemi operime normale në aeroportin e Rinesit për të gjithë udhëtarët e fluturimeve komerciale. Pra për gjithë kompanitë të cilat janë të skeduluara, si edhe kompanitë charter që fluturojnë në territorin e Shqipërisë.